Në 65 vitet të ngrira në marrëdhënie diplomatike mes Greqisë e Turqisë, përplasjet e herpasershme nuk kanë munguar. Madje ato u shpërfaqën sërish gjatë vizitës së fundit të presidentit turk në Greqi Recep Tayyip Erdogan në datat 7 dhe 8 dhjetor. Mediat shkruan për një klim të tensionuar në bisedën e Erdogan me krerët grek, kjo pasi presidenti turk guxoi të parashtronte dhe të kërkonte ndryshimin e disa marrëveshjeve të nënshkruara vite më parë, siç ishte traktati i Lozanës. Presidenti turk i cilësoi si të vjetëruar traktatin në fjalë dhe ofroi ose përditësimin e tij dhe përshtatjen me kohën ose në shkrimin e një marrëveshje të re mes Athinës dhe Ankaras. Erdogan la të kuptohet se Greqia nuk e ka respektuar plotësisht këtë traktat, duke sillë si shembull minoriteti musliman në Trak. Greqia e njeh si minoritet musliman, ndërsa Erdogan thotë se ata janë turq. Ndër të tjera në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun grek Prokopis Pavlopoulos, Erdogan u shpreh. Yunanistan'da soydaşlarımız var. Në marrëveshjen e Lozanës shkruhet qartë se minoriteti në Trak është turk dhe jo musliman. Këtë qëndrim e ka mbrojtur dhe gjykata ndërkombëtare, por asnjëherë nuk është njohur nga Athina. Myftinët nuk e zgjedhin kryemyftiun. Atje ka tentativat të kontrollohet myftinia, jo nga fetaret, por nga shteti. Kur flasim nga bregu, dëgjohen në anën tjetër. Dëshiroj të mos merremi me pjesën boshe të gotës, por të shohim pjesën e mbushur të saj dhe të shtojmë bashkëpunimin. Besoj se vizita do lërë më një anë 65 vitet dhe të shohim nga ardhmja. Por presidenti grek Pavlopoulos, ndërsa vlerësoi vizitën e homologut të tij në Athinë, kur u kërkuan nga Erdogan rishikimi i traktatit të Lozanës, ai ishte i prerë. Jemi të gatshëm të jemi porta e Turqisë drejt BE. Duhet të kemi respekt për të drejtën ndërkombëtare, siç edhe respekt për standardet e arritura europiane. Respektimi i traktatit të Lozanës është zgjidhja e vetme për paqen në rajon. Në të njëjtën linjë ishte edhe kryeministri grek Alexis Tsipras, i cili në takimin me presidentin turk Erdogan u shpreh. Qëndrimet e kundërta gjithmonë kanë ekzistuar dhe ato ekzistojnë edhe sot. Është e rëndësishme që ne të shprehim mosaprovimin ton në një mënyrë konstruktive, pa shkaktuar provokime. Por duke u rikthyer kontekstit historik, çfarë vendosi traktati i Lozanës, si nënshkruar në vitin 1923? Traktati i Lozanës ishte një traktat paqeje i nënshkruar në Palais de Rumin në Lozanë të Zvicrës në 24 korrik të vitit 1923. Traktati përfundoi konfliktin dhe përcaktoi kufit e Republikës Moderne Turke. Në traktat, Turqia i hoqi të gjitha pretendimet për pjesën e mbetur të Perandorisë Osmane dhe në këmbim, alatët pranuan sovranitetin e Turqisë brenda kufive të saj të rinj. Traktati kufizoi kufit e Greqisë, Bullgarisë dhe Turqisë. Kjo e fundit gjithashtu i hoqi në mënyrë eksplicite të gjitha pretendimet mbi ishujt Dodekanez. Traktati Lozanës solli njohje ndërkombëtare të sovranitetit Republikës së Re të Turqisë si shtet pasues i Perandorisë Osmane të vdekur. Traktati u ratifikua nga Turqia në 23 gusht të vitit 1923 dhe Greqia në 25 gusht të po atij viti. Por në një intervistë për gazetarin e njohur grek Alexis Papakelas për televizionin kombëtar ERT dhe gazetën Kafimerini, në prag të ardhjes në Greqi për traktatin e Lozanës, Erdogan u shpreh. Ne flasim për marrëveshjen e Lozanës dhe pak e kuptojmë. Ç'kërkojmë ne? Duam që anijet tona të lëvizin lirisht në Egje. Dhe Egjeu është një det i madh që ka falur Zoti për të gjithë. Aq kërkojmë një marrëdhënie të lirë, të hapur. Ti e di se shumë turistë turqë vinë në ishujt grek. Ne duam që kjo hapësirë të jetë lirë. Po si do të thoni ju, si mund të arrihet një marrëveshje? Nëse më lejoni të thërras, Alex, po natyrisht, duke folur hapur dhe e zgjidhur vetëm në mënyrë reciproke nga të dy palët. S'mund të ketë as para kusht, as diktim e as teka. Të flasim të arrim një marrëveshje që konvenon edhe për ne, edhe për ju. Ja kaq, është e thjeshtë besoj. Gjatë kësaj interviste, Erdogan është pyetur edhe për një tjetër çështje që vitin e kaluar fërkoi sërish marrëdhëniet e ndera ndër vite mes dy vendeve. Bëhet fjalë për ushtarakët turq, të cilët fituan azil në Greqi dhe nuk u ekstraduan në Turqi ku akuzoheshin për grushtin e dështuar të shtetit vitin e kaluar në Turqi. Kur ushtarakët turq që drejtuan Puçit dhe erdhën në Greqi, e mora në telefon mikun tim Alexis Tsipras. I thashë që duhet të na i sillte menjëherë Turqit. Më tha që do të merren vetë me këtë çështje. Më pas nuk mori më dhe ata ende janë në Greqi. Pse i kërkoni ushtarakët kur këtu gjyqësori është i lirë? Shiko, gjyqësori është i lirë, por çështja mund të zgjidhet kur ishin në paraburgim. Mund ta bënte Ministria e Drejtësisë.
Nëse në Turqi nuk do të kishte raste të tilla me terroristët tuaj të 18 marsit apo të organizatës 17 nëntori, do të kishim kthyer brenda NATO-s. Sfidoj këdo tjetër për këto që po them, por gjyqësori grek nuk po na imponon respekt, po e zgjas çështjen. Një drejtësi e vonuar krijon premisa për një drejtësi të mohuar. Por ata duhet të shprehen. Nëse duan ti mbajnë këtu, ne themi ok, është vendimi juaj sovran, por ta bëjnë. Në histori, marrëdhënie turko-greke ka ndjekur një kurs të luhatshëm. Ka pasur madje edhe periudha kur të dyja vendet janë afruar pragut të luftës. Prandaj, problemet midis Turqisë dhe Greqisë zënë një vend të rëndësishëm në politikat e jashtme dhe të mbrojtjes të të dy vendeve. Problemi i Kipros nga viti 1955 deri në ditët e sotme është çështja më e rëndësishme në marrëdhënie turko-greke. Attila ishte emri koduar që Turqia i dha operacionit të saj për të pushtuar Kipron, nisi në 20 korrik të vitit 1974 dhe përfundoi gati një muaj më vonë në 16 gusht, kur forcat turke pushtuan më shumë se 1/3 e ishullit. Nga i moment, ishulli në Mesdheu Lindor mbeti ndar. Kipria ka mbetur e tillë për më shumë se 40 vjet. Të shumta kanë qenë përpjekjet dhe bisedimet e ndërmjetësuara nga OKB në Gjenevë për t'i dhënë fund këtij konflikti, por që deri tani nuk kanë rezultuar efikase pavarësisht hapave të rëndësishëm të arritur. Një tjetër përplasje mes dy vendeve ndodhi edhe në janar të këtij viti, ku anijet luftarake të Turqisë dhe Greqisë patën një përballje të shkurtër por të tensionuar në afërsi të grupit të ishujve grek në detin Egje, rreth të cilëve janë në kontest dy vendet. Bëhet fjalë për ishujt Imia, të cilët turqit i quajnë Kardak, e që ndodhen vetëm 7 kilometra nga Bodrumi. Kontesti për sovranitet mbi këta ishuj shpërtheu në janar të vitit 2016. Asa kohe, si pas mediave greke, Turqia i futi marrëdhëniet me Greqinë në një krizë të re. Si pas tyre, Ministri Punëve të Jashtme të Turqisë Mevlut Çavuşoğlu rihapi debatin në lidhje me kufirin detar me Greqinë dhe më konkretisht për statusin e disa ishujve në detin Egje, të cilët shteti Heleni konsideron prej kohësh si pronë e tij. Por dhe kjo vizitë e presidentit turk në Greqi e para që për vitin 1952, kur ish presidenti atëhershëm turk Celal Bayar vizitoi Greqinë, nuk arriti të sheshonte ndasit mes dy vendeve. Sidoqoftë, në vizitën e parë të një presidenti turk, u diskutuan për marrëdhënie dy palëshe, bashkëpunimi ekonomik, energjia, emigracioni, marrëdhëniet Turqi-Europë, zhvillimet rajonale dhe rreziqet që vijnë nga terrorizmi. E pavarësisht problemeve tepër të mprehta dy palëshe, shumica e së cilëve historike, Athina dhe Ankaraja me anë të kësaj vizite kanë mundur të sigurojnë vazhdimsinë e kontakteve të nivelit të lartë, duke krijuar një normalitet të brishtë në marrëdhëniet e tyre.